Valdet, hajde me pi çaj. Ku ku bre pa dreq është kjo kunata jem. Kjo një dërzhavë ta merr në qafë, se janë hive. Hajte nonë se vetë e vllaqit, e rej nuk ka. S'kanë thonë badihava, qatë e mill ka me korr. E vllaqit? Pa i pe vllaqitëm edhe na. Po është zoti, ku dreqi bi gjon qëto fjalë? Vllaqit. Po shuni bre, po qysh një llaf nuk po muj me bo me juve. Qysh jeni bo kështu si uki e dhija nër me veti. Një llaf e fol, njoni tjetri i rre grezë. Po qëre dhe nona beshe. Unë e foli, ve kur të qetë e qelë gojën kjo. Hop, flakë për gojën qetë. Se kje e shkollume, kjo din. E që kqyre, ku mos mi bërtit këtina? Ku mos mi bërtit? Një dytën e shkollume, e shkollume bile edhe krenare. Mos u bo marak oj non, se ku ish dashnia e madhe qështu, piskon po shkojke, se vallahi e duki dreq. Ti jenë çfarë ti jenë. Përnime. Po. Haj me të haj. Pa i marton njeri thmin. Po shuni bre poshtë zotin se hor na bot. Sa përlohni, sa cepotni, edhe para nonës nuk bë kështu, o djali jem. Se moj nuk bën, po unë gruja e këtij jam, edhe gjithë ko me kun. Po mos u tut se kush nuk ka të ta marrë. Amo duhet pak me marifet. Edhe na i dojna burrat tonë. Po e dina ku a veni mu dosht. E jo si jo, qilloni ku qilloni. Ngam, që gruja, veshmo, nreshmo, picillavmo, vishmo jata pantall qiki, të gëtë shkym, se po të shkojna në shehër në maltore. E po të pina ka një limonat ftoft, e po të knaqmi krejt. A, një që me njëherë, po, a bon me pi diçka tjetër, se unë limonat nuk pi. Je, valla, le, pra, s'po shkojmë hiq se, ngam, se qaq e amël je të marrë, thash e pi një limonat, e më tharptuhesh pak. Që këqyre? Këqyre? E më tharptuhesh pak, ku ku nona e farë burri? Ja, veç ju këqyra për se. Për tre dakika, gjashtë here u pajtut e u përlat. Që si beteri kur jeta jem s'ka pa s'ka ni. Zot bëne hajr. S'di vëllai në.